Vëllezër e motra, sot jemi në të dielën e 5 sipas Lukajit dhe ungjilli i sotëm është ajo pjesë e njohur që Zoti Krisht e tregon në formën e një parabolie, por mund të jetë edhe një histori e vërtetë. Gjithsesi, ajo duhet parë në një kuadër edhe simbolik, sepse metaforat edhe figurat që janë përdorur janë figura njerëzore edhe forma të kësaj toke, edhe të kësaj jete, për të na dhënë neve të kuptojmë dimensione që i përkasin asaj shpirtërore. Dhe siç e kemi parasysh, ungjilli i sotëm ka të bëjë me historinë që tregon Zoti Krisht me një të pasur dhe me Lazarin, i cili ishte një njeri i varfër. Aq i varfër ishte, thotë Zoti Krisht, saqë edhe qentë ja lëpinin plagët. Do më thënë, as ata nuk i largonte dot, aq i pafuqishëm ishte. Dhe jetonte në pragun e shtëpisë së këtij pasaniku, i cili çdo ditë festonte edhe bënte aheng, dhe megjithatë, pavarësisht se kishte kaq bollëk edhe kaq mundësi për të festuar çdo ditë, megjithatë nuk kujdesej qoftë edhe për një racion të vogël t'i jepe këtij njeriu të varfër. Ungjilli i sotëm na nxit të mendojmë për diçka që shpeshherë ne nuk e mendojmë shpesh. Ashtu si që thoshte edhe një predikues që dëgjoja, me të drejtë thoshte në shumë raste, ose në të gjitha rastet më saktë, thoshte ai, që shkoja tek njerëzit të cilët ishin në momentet e fundit të jetës së tyre, asnjëri prej tyre nuk ishte ose nuk shprehej keqardhje për gabimet ndoshta që kishte bërë në jetë, ose për ato gjëra që duhet të kishte bërë, duhet mos kishte bërë në kuptimin negativ. Të vetme gjë që njerëzit shprehen për të cilën ata ndjejnë keqardhje është për gjërat që ata nuk i bën. Ndoshta ne se kemi menduar ndonjëherë këtë, por ky është realiteti. Në momentet të tilla, siç është fundi i jetës, kur njeriu ka një pasqyrim të gjithë ngjarjeve, të gjithë jetës së tij, të gjithë personave, të gjithë mundësive që ka pasur, gjëja e vetme që ai fokusohet nuk është se si nuk bëri pasuri, as nuk është sepse ndoshta në jetën e tij bëri dhe disa vendime të gabuara, sepse për to ato kanë shërbyer ndoshta dhe si mësime për t'u penduar. Por ajo që ka një breng të madhe njerëzit është fakti që nuk bën atë që duhet të bëni, për të cilën kishin mundësi ta bënin. Dhe ungjilli i sotëm me Lazarin e varfër është pak a shumë një kujtim i tillë. Sepse, ndryshe nga shpeshherë çfarë mendojmë në gjyqin e fundit me Zotin, saqë mendojmë që vetëm njerëzit që janë të këqij, njerëzit që kanë bërë mëkate, njerëzit që kanë bërë skandale, njerëzit që kanë kryer krime, edhe janë që njerëz të këqij sipas kritereve tona, vetëm ata janë njerëzit të cilët Perëndia do t'i dënojë. Ndërsa njerëzit e tjerë që ne shpeshherë mund t'i konsiderojmë njerëz të mirë, njerëz të urtë, njerëz që si kanë rënë në qafë dikujt, nuk janë përzierë në punët e të tjerë, kanë parë vetëm hallin e tyre, që shpeshherë mund konsiderohet një pikpamje pozitive. Po të shikojmë në këtë paraboli, ne nuk na thuhet që Lazari kishte bërë ndonjë vepër të mirë, por gjithashtu më rëndësishme nuk na thuhet as për këtë pasanik që të kishte bërë ndonjë gjë të keqe. Nuk na thuhet që ai ka bërë mëkat, as ka jetuar një jetë të shturur. E vetmja gjë që na thuhet është që ai festonte çdo ditë, pra hante, pinte, gëzonte dhe festonte, dhe e vetmja mëkat i tij në këtë tregim është indiferenca e tij. Ose më saktë, gjumi i tij shpirtëror dhe vdekja e tij shpirtërore. Ungjilli i sotëm është një paralajmërim për të gjithë ne vëllezër e motra, që mos mbetemi thjesht në veten tonë. Sepse shpeshherë neve justifikojmë veten tonë duke menduar që nuk kemi bërë në gjë të keqe, nuk dua të përzihem në gjërat e të tjerëve, por kjo nuk mjafton. Dhe ungjilli i sotëm na e bën shumë të qartë. Ne kemi përgjegjësi për njerëzit që janë rreth nesh. Ose më saktë, Zoti ka vendosur ata dhe ne ka dhënë që nëpërmjet tyre ne të mund të kultivojmë. Dhe nëse Perëndia kërkon nga ne dashuri, kërkon mëshirë, kërkon vullnet, kërkon sakrificë, të gjitha këto nuk ka mënyrë tjetër për të shfaqur vetëm duke e aplikuar
duke e shfaqur tek i afërmi i ynë. Nuk ka dashuri në ajër, nuk ka dashuri si filozofi. Dashuria tregohet tek personi që ne kemi pranë. Në qoftë se ne nuk tregojmë dashuri, ne varfërohemi shpirtërisht. Ne shterojmë veten tonë nga dashuria. Dhe në fund fare do ta shikojmë veten ashtu siç e pa ky pasanik, i shteruar nga dashuria hyjnore. Aq i varfër ishte bërë ai shpirtërisht, saqë dashuria e Perëndis atij i dukeshin si flakët e ferrit. Në qoftë se në Ungjillin e sotëm Krishti flet për flakët e ferrit, ashtu siç thotë shpesher. Ato flakë nuk janë në kuptimin fizik. Dhe në qoftë se thuhet për pasanikun i cili i kërkonte Abrahamit që ky Lazari i varfër tani që ndodhi në gjirin e Abrahamit edhe ishte në paqe, në preje, edhe gëzonte shpirti i tij dhe i kërkonte që të ngjyente i gishtin në ujë, edhe të freskonte pak gojën e këtij i cili po vuante në flakë. Të gjitha këto janë figura metaforike, janë simbolizma për treguar agonin e shpirtrave njerëzor, të cilët janë larguar nga kjo jetë. Edhe Lazari, që jetonte në gjirin e Abrahamit, ndoshta të varfëri që kishte, ai ishte pritur me falënderim hyjnor. Ashtu siç edhe ne pak më parë në kohën që bënim liturgjinë hyjnore, këtu pranë nesh ishte ajo muzikë e madhe, edhe ahengu madh. Ajo ishte për shkak të një dasme. Edhe për ne na duhet ta shikojmë këtë sfidë në kohën që kryejmë liturgjinë hyjnore si një sfidë që Zoti na jep. Mandje të vendosim brenda nesh mendimin e mirë. Le të mendojmë që ata njerëz po gëzohen, kanë një gëzim në familjen e tyre, ashtu si gjithë ne gëzohemi kur na martohet një afër. Për këtë arsye, nuk ka asnjëherë justifikim për të mos falënderuar Zotin, sepse edhe në kushtet më të vështira njerëzit kanë gjetur arsye ta falënderojnë në Perëndin. Madje ato janë rrethanat në të cilat ne kultivojmë virtytet tona. Nëse neve çdo mundësi që na jepet, çdo afër që kemi pranë nesh, nuk e shikojmë si një mundësi të përfitojmë shpirtërisht, por ne varfërohemi duke u shmangur njerëzve, duke u mbyllur vetëm në veten tonë dhe në kënaqësitë tona. Në këtë mënyrë ne shterojmë vetes dashurinë, i shterojmë vetes tonë mëshirën, i shterojmë vetes tonë miqësinë edhe çdo virtyt, edhe çdo pjesë tjetër e shpirtit tonë e cila pasurohet nëpërmjet tjetrit. Jo rastësisht etët e kishës na thoshin që rruga për në parajs kalon në përmjet të afërmit tonë. Për të arsye, ne jemi në pragun gradualisht duke hyrë në periudhën e kreshmës e krishtindjeve. Dhe ashtu si që dhe në periudhën për para kreshmës e madhe, të pashkës, kemi këto dy paraboli. Parabolia e sotme e pasanikut dhe Lazarit. Dhe në kohën e periudhës e pashkës kemi parabolin tjetër, atë të gjygjit të fundit. Që nuk është paraboli, por është një profetizim, se çfarë do të ndodhi në gjykimin e fundit. Dhe kriteri vetëm që Zoti ka në atë paraboli edhe në atë gjykim të fundit është kriteri i dashurisë. Sepse kur Zoti i ndau njerëzit në atë që ai quajti në mënyrë simbolike si delet edhe si dhitë, ishte kriteri i dashurisë. Sa ju më keni dashur mua, thot Zoti, dhe sa ju më keni refuzuar. Ai nuk thot pse juve më shat, ai nuk thot pse juve më ofenduat, pse juve më bët gjëra të liga. A i thot, pse serdët të më ndimonit, pse serdët të më vishnit, pse kur më patë në nevoj, edhe kishit mundësi, nuk të reguat interes për mua. Dhe të tjerve, të cilë Zotë i mori pranë në parajs, i mori pikërisht sepse ata ishin të bërë të ngjashëm me Zotin, ishin bërë njerëz të dashur, ishin bërë njerëz të dhimshur, ishin bërë njerëz që shikonin çdo njeri, si kur të ishte vetë Zotin. Për këtë arsye, Ungjilli i sotëm është një paralajmërim për të gjithë ne, që na duket vetë që jemi besimtarë, por që mund të mbyllemi vetëm thjesht në interesin ton edhe në të zonën e qetësisë ose komfortit ton. Dhe Ungjilli i sotëm është një sfidë për të menduar thellë e për të parë që rruga e përjetshme, rruga drejt Perëndis, nuk është aq e lehtë. Ajo kërkon pjesëmarrje, ajo kërkon dorëzim, ajo kërkon mohim të vetes tonë. Në këtë mënyrë ne lejojmë që hiri i Zotit të vijë tek ne. Në këtë mënyrë ne sfidojmë veten tonë. Në këtë mënyrë ne mohojmë egoizmin tonë, i cili vazhdimisht na bën që të ndihemi më krenar, na bën të ndihemi më egoist, na bën të largohemi nga fryma e Zotit.
Dhe të lutemi Zotit që edhe ne, ashtu si ai Lazari i varfër, të mund të gjejmë gjirin e Perëndis. Amin.